Përshëndetje, jemi së bashku. Ky është edicioni par informativ i lajmeve këtu në Report Televizion për ditën e sotme, me njerë do njo me titujt kryesor. SPAK po kryen hetime për biznesmenin Pëllumbë Gjoka për trafik droge nga vendet Amerikës Latine dhe në disa vendet e Evropës. Mes të hetuarve janë Ervis Martina, i Behar Bajri dhe shumë persona të tjerë. Po ashtu emri i Gjokës takohet edhe në dosjen e tjetërsimit të pronave përmes falsifikimit në Velipoj. Përgjimet e Sky, të cilat kanë dhënë pas hekurave zyrtar të lartë dhe eksponent të krimit, kanë qenë zbuluar misteret e vrasjeve të bushme, siç ishte ajo e Gjin Boriçit. Vrasja e Gjin Boriçit rezulton të jetë kryer nga Denis Brajovic, i cili në një nga bisedat i shkruan Behar Bajrit. 300 punonjës policie, përfshirë dhe njerëz të medias dhe të sistemit bankar, po verifikohen nga SPAK pasi kanë dalë në përgjimet e dekoduara nga partnerët ndërkombëtar të aplikacioneve Sky dhe CryptoChat. SPAK dhe BKH priten të marrin në pyetje disa prej tyre. Një 28 vjeçar është shpëtuar nga policia pasi qëndroi për orë të tëra në mes të detit gjatë natës kur i ufik mjeti i lundrues jet ski. Rrymat detare zhvendosën mjetin 2.5 milje në thellësi në drejtim të ishullit të Korfuzit, duke i rrezikuar jetën. Sali Berisha doli dje në një konferencë për shtypi shqetësuar për fatin e Arben Ahmetaj, të shpallu në kërkim ndërkombëtar, duke aluduar se është kërcënuar dhe i rrezikohet jeta, por Berisha nuk sqaron se nga vjen ky shqetësim, duke ngritur pikë pyetje nëse kam komunikuar personalisht me ish ministri në Arrati. Kosova redukton sot me 25% prezencën e policisë në veri në kuadrët marveshjes Kosovë-BE për shtensionimin e situatës. Vendimi u përshëndet nga i dërguari i Bashkimit Evropian Miloslav Lajçak, që e quajti një hap të fortë të përshkallëzimit. Tirana i ka dhënë fund aventurës në Europa si në ndeshjen e kthimit të turit të dytë të Konferenca Ligës, mposhtur 0-2 në një ndeshje që nisi me tensione në Air Albania Stadium. Kështu Bardhë Blu të Ergjeshit eliminohen me rezultatin e përgjithshëm 5-1.